Doli nga shtëpia që të blinte bukë, por kjo udhëtimi i tij përfundoi me fatalitet. 67-vjeçari ka humbur jetën pasi u godit për vdekje nga një veturë. Vozitës e automjetit që shkaktoi aksidentin ishte i moshës 23-vjeçare. Erdhi të blej bukë, mirë po dikush e goditi me veturë atë aksidentalisht. Sipas dëshmitarve, rasti ka ndodhur derisa i moshuari po kthehej në shtëpi. Ata kanë thënë se viktima është goditur nga vetura në momentin kur ai ishte duke u kthyer në një kthes. Këtu erdhi për të bler bukë me bicikletë, mirë po kur mori rrugën për të kthyer në shtëpi, një veturë goditi atë aksidentalisht. Pasi ka shkaktuar aksidentin, vozitësi është arrestuar dhe është dërguar në mbajtje. Është raportuar se i dyshuari mashkull kosovar, derisa ishte duke ngarë veturën e tij, dyshohet se nga pakujdesia e godet bicikletën me vozitës mashkull kosovar. Si pasoj, viktima ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes. Lidhur me rastin, i dyshuari është arrestuar dhe pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Familjarët për shkak të gjendjes së rënd emocionale nuk pranuan të flasin para kamerës. Ndryshe, trupi pajeti viktimës është dërguar në obduksion, derisa hetimet për rastin po vazhdojnë.